Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 13. Në fund, psalm i Davidit. I mari në zemrën e ti. Nuk ka perëndi. U prishën dhe u neveritën në punët e tyre. Nuk ka kush të bëj të mirën. Nuk ka as edhe një. Zoti u përkul prej qiellit mbi bijtë e njerëzve, që të shikoj nëse ka ndonjë që kupton dhe që kërkon perëndin. Të gjithë dolën nga udha. Të gjithë bashk u prishën. S'ka ndonjë të bëjë të mirën. S'ka as edhe një. Vari hapur është gryka e tyre. Me gjuhët e tyre mashtronin, helm në përke kanë në buzët e tyre. Goja e tyre është mbushur me mallkim dhe hidhërim. Këmbët e tyre janë të shpejta për të derdhur gjak. Shkatërim dhe vuajtje kanë udhët e tyre. Nuk e njohën udhën e paqes. Nuk ka frikë perëndie në sytë e tyre. A nuk do të vënë ment gjitha ata që punojnë pa udhësin, ata që hanë popullin tim por si ka fshat buke, nuk e thirën Zotin. Atje u friksuan, atje ku nuk ishte frik, se Perëndia është në brezin e të drejtëve. U tallën me këshillën e të varfrit, se Zoti është shpresa e ti. Kush do t'i jap nga Sioni shpëtim Izraelit? Kur ta kthej Zoti popullin e ti nga sklavëria, Jakovi do të dëfrehet dhe do të ngazëllohet Izraeli. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David. Dëgjuat psalmin 13.